afroj çik mafit. Presidenti Ilir Meta nuk pranoi të komentojë deklaratat e Fatos Nanës në drejtim të tij, por nga Korça kreu i shtetit dha një koment të shkurtër. Nano tha që te presidenti i vendit Ilir Meta sheh 7 mëkatet e mëdha të cituara në Bibël. I pyetur nga gazetarët për 7 mëkatet e Biblës, që ish kryeministri Fatos Nano tha, presidenti Meta tha që nuk ka asnjë vlerë ajo që thot Nano, për sa kohë ai citon Biblën dhe merret me kumar. E kam thënë edhe më parë që zero komente për 0-0. Zonë Presidenti, dje... Edhe të merresh me kumar edhe të citosh Biblën nuk shkojnë këto gjëra, po.